Ka një kohë të gjatë që kanë filluar akuzat qoftë nga prokurorët ndërkombëtar të ULEX-it kundër ish pjesëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, edhe nga Tribunali i Hagës, por ajo që opinionin e përgjithshëm shqiptar brenda dhe jashtë Kosovës e ka çuditur kohëve të fundit, janë opinionet e disave, një analisti në Shqipëri ose një publicisti dhe një në Kosovë, po dhe disa të tjerëve në për portalet të ndryshme që pjesëtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, komandant të ushtrisë çlirimtare, po dhe heronjë të vdekur i kanë cilësuar si vrasës. Madje ndoshta zbulimi ma epokal pas zbulimit të Miloševićit, që ja thanë takimin e tij Holbrukut, se ishte Adem Jashari, ai i cili i kishte vrarë familjen e tij, edhe një jashtëquajtur publicist në Kosovë na ka sjellur një fakt, gjoja fakt të tillë ku thotë se Adem Jashari është vrasës me shumë të tjerë. Unë kam ftuar në studio sonte veprimtarin Adem Demaçi, i cili ka qenë përfaqësues politik i ushtrisë çlirimtare të Kosovës gjatë luftës me zyre në Prishtinë. Zoti Demaçi, mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. A jeni ju personalisht në korrent të këtyre analizave, të këtyre akuzave gjatë kësaj kohës të fundit që në bë, qoftë nga Fatos Lubonja, qoftë nga një analist këtu në Kosovë? Po, jam edhe për këta, edhe për disa tjerë, edhe ma të hershëm, edhe ma të vonshëm. Shikoni, këtu është një ngjarje, një kthese madhe e cila po bëhet edhe në kokat e njerëzve, edhe në realitet. Kështu që gjithë ata të cilët në kohën kur duhej nuk e vlerësuan situatën si duhet, edhe u rreshtuan gabimisht, morën në atyre të cilët pranuan ta shtrinë qafën e të kapitulojnë e ta pranojnë robrinë, përkundër atyre të cilët nuk u pajtuan me robrinë dhe ishin në gjendje të bëjnë flimet më të mëdha që i kërkonte liria, sepse e vetmja liria s'ka çmim, gjitha këto sene tjera kanë çmim. Ata po e nin veten, po e nin një farë rreziku, sepse me kalimin e kohës po provohet në fakt, në të vërtetë, që kryengritja e përgjithshme për liri ka qenë një diçka shumë e drejtë, shumë në rregull, edhe pse në ato momente fillestare me që në politikë u krijuar një gjendje jo e favorshme për kryengritjen, sepse në krye të politikës të atëhershme ishin njerëz të cilët kishin qenë dikur ose antar partije të lidhjes komuniste ose në shërbim të regjimit titist e tjera, bëshin një jetë paka shumë të amële të këndshme, nuk ishin të interesuar të ndërronin atëfar situate, edhe me ndihmën e rrethonave caktuara, në cilat luajtin rol edhe vetë Serbia, luajtën rol edhe disa rrethona tjera të jashtme, sepse bota e jashtme nuk e dinte të vërtetën e sakt, edhe shërbehej me do informata jo të sakta. Unë tash me këtë rast mund të them për shembull kur jemi takuar në qershor, diku në 10 qershor, 90, me Gjems Bejkerin në hotelin Hayat Beogradit. Aty ishte zoti Rugova, ishte Vetoni, ishte Bukoshi, isha edhe unë. Në ka thonë hapur që ne jemi të interesuar për ruajtjen e integritetit, e tërësisë edhe të pavarësisë Jugosllavisë. Domthonë, kjo ishte në qershor të 90-s, kur e shihnin edhe vremçat e shihnin si thot populli çfarë po bëhet. Amerika hala kishte iluzionin që ajo Jugosllavi është e fuqishme, duhet truhet e tjera. Unë atëherë u gjeta në një situatë në atë takimi se isha bërë gati për ndryshe, po u gjeta në situatë që ta kundërshtoja një Amerikë në mënyrë frontale nuk shkonte. Atëherë unë thash, po edhe ne jemi të interesuar që ta ruajmë integritetin e tërësinë e Jugosllavisë, po duam të jemi republike barabartë me republika tjera. Edhe i thash, na kemi 200.000 në Sloveni, 200.000 në Kroaci, 200.000 kemi në Serbi, gjysmë milioni kemi në Maqedoni,
jemi në Kosovë 1,5 milion ma shumë, kështu që gjithë se si neve në takon Republika, edhe dumë të jemi të barabartë. Gjellë Bejkeri u këthyr vetonin, se për të vetoni ishte aji që li duhet tjepte që ako mira i fryva, se unë i fryva pak shifrat, pak ma tepër se që duhet. Mirë po vetoni në atë moment të tregu u ferë, boni me krye që vërteta e këto shifra. Kështu që aji nuk u zemrua, po e vazhdoj fjallën e vetë edhe përfundoj që do më dhënë duhet të mos përpiqemi ta shpartallojmë Jugoslavin, po ta pranojmë që Jugoslavin duhet të rrujmë, e mundohemi të bojmë disa korrigime të vogla atjera. Do me thonë, edhe një Amerikë, me gjitha të shërbime, me gjitha susene, nuk e vlerëson të situatën si duhej drejt, ku ma të tjerët të cilët në njëre nanë kishin një jetë garantuar nga Jugoslavia të mirë, nënën tjetër nuk ju ra keq edhe kur e formuan një farë lëvizje këtu të mrenshme se edhe atëherë gjetën mënyrën se si tjetonin mirë edhe e thirrnin popullit që të ullë kokën, mos provokoj, se na vrasin për 24 ore, tjera, dhe ta frigosh popullin është shumë ma letë se sa ta trimërosh popullin. Kështu që u bën një shumicë e madhe e njerëzve e cila i pajtoj me atëfar situate, vetëm ta shpëtonin shpirtin e vetet mos hynin lufte tjera. Kështu që këtu i kemi pra ato meturina, ati mentalitetit të atërshëm, të atyre njerëzve të cilët u mashtruan, edhe po them që u mashtruan nuk ishin shumë faj, sepse ishin rrethonat e tilla që shumë u mashtruan, po ishte edhe një pjesë tjetër e cila nuk mashtroi, nuk ishte mashtruar, e ishte e sigur se nëse do të mrim të fillojmë luftën e të derdhim gjakun, bota nuk do të mund të qëndroj durkryq, do të bëhet bota me ne, do të kuptoj bota me të zezat që do të najbëj Serbia, do të kuptoj bota se ka punë me një regjim me të vërtet fashiste e qetnik ashtu si i thonim ne, edhe dal nga dal do të ndryshojnë qëndrimet e tyre, dhe në këtë vorbull të madhe, në këtë vlim të madhe, që ndodhi atëherë dhe që tash po definohen intereset, a je me kryengritjen, a je për një Kosovë e cila do të jetë pjesë e Evropës lirë, a je me një Kosovë e cila do të shkoj për para duke u miqësuar me botën edhe duke mos lejuar që të cenohen intereset vitale të këtij populli, apo do të jemi prap me melshime, ashtu si ishin gatshëm të bënin ata të cilët nuk morën pjesë në luftë. Disa besa edhe drejt për dete sabotuan, jo i qyshin banda, jo i qyshin grupi, jo thështë s'ka ushtri. Disa herë unë sa kam qenë përfaqësues politik i UÇK-s, kanë ardhur delegacionet huaja, kanë ardhur ne po domë zotnimin a quhet ti neve në lap edhe me pa atja ka ushtri, as ka ushtri. Po bre zotri, nesër shkojmë. Edhe nesërmet shkojshim, e vizitojshim zonën e lapit, dilte atje remi, dishin komandant atjerë, pa ishin një ushtri të rregullt, pa ishin një organizim. Jo, s'po na mjafton kjo du me shku Pagarush. Hajte shkojmë edhe Pagarush. Shkumë edhe atje rregull, edhe atje ushtri. Ka u kthyem një zotri, u legjitimua, tha unë jam kolonel, tha i marinës amerikane. Tha edhe unë kom pas informata krejt tjera për këtu që s'ka së ushtria, s'ka kur gjane kënej. Tha unë u habita, tha çka pash këtu? Thash zotri, ju po e shihni vetëm një pjesë të asaj që mund të shihet, sepse kryengritja ka marrë hov, teritoret mëdha jemi shtirume. Mirë po, na nuk mund t'ju fajsojmë juve që merr një informatat gabuara, sepse po e shihni edhe vetë që në fund i ratën fije që duhet pyetni aty ku duhet që mund të bindeni edhe vetë, duke shkuar, duke pa, e duke nejt me njerëz, duke biseduar me ushtarë me tjerë. Kështu që këto e në ato meturinat që kanë met edhe të atyre që dikur kanë pas do far interesesh, edhe të atyre të cilët sot po mundohen të lvyren disa qarqeve ndërkombëtare, të cilat edhe ato e kanë një farë lloj nostalgjie për një farë Jugosllavie të atërshme edhe nuk po ju përshtaten bashkë situatat ashtu si kanë menduar, ose pse po duhen të jenë original, sigur miku im Fatosi, unë atë njeri e kanë çmuar shumë,
edhe kom menduar se ka kapacitet intelektual i cili do të jetë në shërbim të kombit, ka bo edhe do burgje trona, kohën e vetë, mirë po kësa i herëm ka dëshpëruar shumë, sepse të flasish aso fjallësh, fjallë të rrugëve, fjallë të kafehaneve, fjallë të burimeve, të qetnikve edhe të regjimit të Beogradit, të përflasish ti edhe të identifikohesh me ato, me Carla Del Ponte në do tjetë të cilët kanë hangën me miliona pare të Serbisë edhe jënë gjendje ta bojnë edhe zezën të barë, e të mos mërzitën fare që koritën, sepse janë laviros, atë shumë njerëz në atë farë botën kapitalistë atje, sa që përpare janë gjendje të ashesin ftyrën e vetë edhe smërzitën fare. Kështu që mu më vjen keq për Fatosin. Këtë zotrin tjetër Arbenin nuk e njoh personalisht, nuk e di, po mendoj se edhe këtë duhet të takoj këtyre qarqeve të cilat në një mënyrës e një tjetër, ku me ditë qëfar interesesh e lidhin atë, po për hesapin tim, këta jenë një pakicë. Po e keqe është që këta të paktit e kanë sherën e madhë, sepse ata që s'ne dun të mirën, këta i marrin për burime, ja që ka po thot Fatos, ja që ka po thot këtë tjetëri. Kurse që ka thonë me qinda tjerë, nuk i bojnë nësa fare. Kështu që kryojnë do farë pështjellimesh, do farë mjegullash, të cilat nuk i shkojnë në interes të Kosovës. Dhe e vonojnë procesin e Kosovës. E likshtojnë kvalitetin e politikës tonë. Sepse në njërën anë kemi Evropën e cila me çdo kusht po mundohet Serbinë ta disiplinoj, ta fus në vallën e shteteve evropiane, të bëj që ata në fund të pastrojnë vetveten duke hyrë në këto strukturat evropiane dhe ta largojnë atë qetnikizmi që ende është mjaft i pranishëm në Serbi dhe për fat keq qetnik prak po kthyen pushtet, u kthye djali Miloševićit, se është ai dashi që sikur të jetë djali Miloševićit. Nikoliçi ka qenë vetë dihet me Sheshelin, domethënë u kthyen prapë në pushtet dhe po del problemi që çfarë bën këta miqët tanë. Me ke luftuan dhe kush ju erdhi në pushtet prapë. Me fjalë tjera, krejt këto veprime, lëshime të pa parim që i bën miqët tanë, për cilët ne jo një herë, po gjithmonë kemi qenë të gatshëm që të vdisnim edhe kemi vdekur, edhe sot jemi të gatshëm të vdesim, po na krijojnë probleme që po na shtin turbulenca këtu brenda të njerëzit tanë, të thonë mërë çfarë po bojnë ta Amerikanë, pra pa pinjojnë, apo e dinë ta kush janë ta qetnikla, kush kanë qenë, çfarë kanë bërë atë kënej. Domethënë i kanë disa interese, të cilat po bëjnë që të mos i shohin do interese tjera më afatgjata. Këto janë interese të shkurta, ata po doin ta fusin, ta ndajnë për shembull Serbinë nga ndikimi rus, mos ketë ma Rusia mundësi të përzihet e të lëvizë nëpër Ballkan, po them unë, kjo ka qenë ajo klasike. Edhe prandaj edhe po i bëjnë lëshime në kurriz të shqiptarëve, duke na detyruar neve që të bisedojmë me ata që po thonë, edhe s'po thonë veç një herë, po për çdo ditë po e përsërisin që as se pranojmë, as kur do ta pranojmë Kosovën e pavarur, po na detyrojnë neve të shkojmë të bisedojmë me ata, e nënshkruajmë marrëveshje me ata, të cilët po na thonë që nëse Euleksi largohet prej këtu, ato marrëveshje bien më njëherë. Domethënë, me ke po e nënshkruajmë ne atë marrëveshje. Me ke po na bëjnë që po na detyrojnë ne që të shkruajmë marrëveshje, të cilat pas ka mundësi që dikush me gishtin e vogël të fshijë për brenda 24 orë atë marrëveshje. Kështu që unë kam vërejtje të mëdha për këta miqët tanë, të cilët nuk po di se ku e kanë cakun. Nuk me di sa fitojnë ata. Përvojat na kanë treguar që kemi përvojë një Greqi, një Qipro, një Rumani, një Spanjë, tjera të cilat po i kundërshtojnë shumicën dërmuese të shteteve evropiane lidhur me problemin e Kosovës. Ta fusësh ti edhe një element i cili gjithashtu është më turbullues se gjitha këto tjera të bashkë, nuk po e shoh në farë interesit madh. Ndoshta ne nuk jemi në gjendje dhe t'i shohim ato sene, sepse ne po i shikojmë punë nga prizmi ynë, po i shikojmë punë nga interesi i Kosovës, ndoshta ky interes ynë na i mjegullon pak punën që t'i shohim drejt si duhet. Mirë po, ne me aleatët tonë, Amerikën rend parë dhe
shtetet kryesore të Evropës, Gjermanie, Angli e tjera. Franca besë në kalon një kopil të dera këtu punën e kësaj Kosovës veriore, se në lejoj që me praninë e vetë që të sërbizohet ajo pjesë që s'ka qenë kurrë sërbizuar, asë në kohën e sultanave, asë në kohën e kralave, asë në kohën e Titos, asë në kohën e Miloševićit. Do mund na qiti në një situatë që ne tashti të hymë në bisedime për tokën tonë, edhe të hymë bisedime me ata të cilë po tonë na s'ju pranojnë. Edhe po detyrohemi t'i pranojmë disa lëshime, të cilat nuk janë të vogla, komandantin e policisë ata ta emërojnë, të mos guxojë ushtria jonë të hyjë në atë territor, gjyqjen ta kenë ata të vetin, me fjalë tjera këtu një farë autonomie po krijohet, një farë autonomie e pa quajtur, e pa emër e tjera. Krejt këto lëshime atyre të cilët nuk i meritojnë të lëshime, nuk i kanë merituar të lëshime, me 4 luftra gjakatare kanë vërtetuar që nuk i meritojnë, dhe prap, do më thënë, po krijojnë një farë habije, po krijojnë një farë situate, një farë pikpyetje të madhe të ne shqiptarët në rend parë, po edhe të shumë shtete tjera evropiane ku po shkojnë, si po shkojnë, çka po ndodh kjo punë. Ç'është kjo Serbi, kështu që po i bojnë këto lëshime kaq të mëdha e kaq pa merituara në kurriz të një populli martir, sikur që është populli ynë tash 100 e sa vjet. Kështu që po them këta, që po thonë ju analista e kështu anë kënej. Do më thonë jenë këta njerëz që e kanë hupu udhën në borë, që po harrojnë se çdo kush është ka mundohet për interesin e vetë, dhe ti kur ke drejt, edhe heq drejt nga e drejta jote, për t'ja bërë qefin një të pa drejti, kjo është një dëshpërim i madh, dhe unë mendoj që ata njerëz në të ardhmen kanë humbur shumë. Me këto qëndrime, edhe njëri, edhe tjetri kanë humbur shumë dhe kam frikë se i kemi humb këta dy intelektual, e kanë humb veten, dhe kur të humbësh veten s'të shpëton askush. Po çfarë bëjmë? Ne jemi mësuar me këto farë humbjesh, nuk janë të as të parë as të fundit që kanë shkarë në qëndrime. I dim ne ato të kohës, Ali Shukriu, të atyre tjerëve të cilët, e disa tjerë që ishin, të mos i përmenim emrat e tyre, që merrnin anën e gabuar dhe atëre populli, ata vdesin për popullin. E të vdesësh për popullin tanë është një punë që nuk kompenzohet kur. Kështu që nuk di çka të unë, po them prap, noshta, unë jam prej atyre i cili mendoj se njeriu sa të jetë gjallë ka drejt të përmirësoj gabimet e veta. Ka drejt të korrigjohet, ka drejt të shoh. Dhe burrëria nuk është që të mbrosh një qëndrim të gabuar që e ke pas, veç pse e ke bërë një herë dhe tash të mos heq dorë nga ajo po. Burrëria është që të thush, valla, unë e kam vlerësuar gabimisht, pas kam qenë gabim, po kjo doli ndryshe, shoqëria doli ndryshe, interesi i përgjithshëm fitoi, unë humba se e vlerësova gabimisht, edhe ti bashkohemi popullit, të bashkohemi se sot është situata kur na duhet bashkimi konkret në vepër, kur ma tepër se sot nuk kërkohet prej nesh bashkimi konkret. Dhe sot të krijosh furka, të krijosh ndasi, të krijosh përqarje, nuk është nder, as nuk është politik, as nuk është adetarizëm, as nuk është madje edhe ata për të cilët dikush prej tyre po mundohet. Edhe ata nuk i duan, ata që se duan veten e vetë, që se duan kombin e vetë, që se duan të drejtën e vetë, sepse ne jemi në drejtën e Zotit. Si pas këtyre po del, jo këta e në vrasës. Adem Jashari pas ka vra familin e vetë. Përse? Sepse ka luftu për lirin e vetë. Do më gjithë neve që kemi luftu për lirin ton, të popullit ton, pas qenë kënë vrasës. Pse? Mos miri pas ka qenë, shtrije qafën, rëni urt, leta shpërngulin Serbët për Kanade, për Australie, për anej, për këndej, leta serbizojnë Kosovën ashtu si kanë plasën e tyre, që kjo pas ka qenë politika. E s'pas ka qenë politika që të derdhim gjak për lirin tonë. Kështu që dalin qesharak, po qesharak tragjik dalin këta njerëz. Si pas tyne edhe ju jeni fajtor, se me pas na jortë së të këshburgos Beogradi. Unë jem fajtor, sepse mos pari këm dalë në për Prishtinë 3 herë në ditë, edhe këm kërkuar të më vrasin. Bashkë me motën time, do më thonë kisha qenë edhe vrasi i motës time. Po, çmimi ishte, po them për liri nuk ka çmim.
Vetëm gatishmëria për të vdekur, ashtu si ndodhi, bëri që bota të kthehemi ne, që bota ta kuptoj që jemi popull i vendosur që ta fitojmë lirinë dhe nuk do të kënaqemi me kurfar autonomie. Kjo ishte ajo e cila e bëri Amerikën e Evropën e të tjerë që të ndërronin politikë, që të ktheheshin edhe ta kuptonin se kush është Serbia dhe çka është Serbia dhe çfarë përdon Serbia. Kështu që unë i kisha lutë këta që kanë nge të merren me këto Facebook-a, me këto sena në këne por Serbjet. Para se të marrin qëndrim kur është fjala për interesin e kombit, kur është fjala për lirinë e njerëzimit, sepse ne kemi luftuar për lirinë tonë, po edhe për lirimin e një pjesë të njerëzimit, të matën pak se çfarë flasin, edhe të matën pak se çfarë qëndrimi po marrin, sepse u jesin njolla të pashlyer edhe nëse dikush don ta humb vetveten. S'mund ta shpëtosh, ne s'mund ta shpëtojmë. Qofse dikush më sulmon mua, ka mundësi që shpëton. Po qofse vetveten do ta vras, çka ti bësh? Se shpëton dot. Kështu që e mira e kombit edhe mira atyre është që të mendojnë mirë, të analizojnë gjërat mirë, të analizojnë gjërat shtruar dhe të rreshtohen atje ku është interesi i kombit, sepse interesi i kombit tonë është edhe interesi i gjithë njerëzimit. E tash të prishesh me kombin tonë, të prishesh me gjithë njerëzimin, për do inatet tua ose për diçka kështu, nuk është politik, as nuk është nder. Kam qenë para disa mujve të një miku personal të Jim Gjema në Amerikë. Kemi qenë zbashku me Elmi Berishën dhe disa tjerë. Më kalo për shtypje se edhe ai kishte dëgju lafët e tilla se gjoja Adem Jashari nuk ka dashur me largu familje në ndej këndej. Kur i spjegova unë se 22 antarë të ngushtë të Adem Jasharit që në vra, ndërsa në krejt lagjen, si tërsi në vra 52. Tani këta analist, arrin të kuptojnë një diçka, se Adem Jashari pas ka arrit krejt lagjen me rrethu, mos me lon njerëz me dal, a mendojnë këta njerëz pak tek përgjegjësia fjalës publike? E keqja është që s'mendojnë, sepse ku është genialiteti, ku qëndron genialiteti Adem Jasharit? Ku qëndron heroizmi Adem Jasharit? Heroizmi i tij qëndron pikërisht që ai e ka vlerësuar drejt. Unë për shembull nuk e kam vlerësuar mirë, i kam pasur fjalë Recep Daldurin, Recep Ukën ja kam pasur unë atëherë në Od, ka shku ka fol me Ademin. Unë i pata thonë, thuaj Recep, që kjo ishte provë për juve, pasi që e bën atë provën e parë. Po. Kjo ishte veç të shohin sa jeni ju të vendosur, edhe tash janë ka përgatisin, ata janë të vendosur që atë bërthomën e kryengritjes tonë, sepse ata mendonin që është vetëm ajo bërthoma e Adem Jasharit edhe s'ka tjetër. Edhe thoni do ta eliminojnë. Kështu që i pa ta thonë, thuaj Ademit, ata që e kanë ndërmend ta vazhdojnë kryengritjen, le dalin tash nga rrethimi sa s'është mbyll rrethimi. Le t'i lanë ata që duan të rrinë, po ata që duan të mbeten duan ta bëjnë një qendresë të madhe, e cila do të shënohet si qendresë e madhe. Ademi kishte pason Recepit ndjer, thot bedi çapo don paci Adem. Po thuj paci Adem, kofsh që iku une, si jetë kërkush në prekaz. Dalin ton, edhe s'ka kush me bon atë rezistencë që po thuhet ti me drejt që duhet me bona. Kemi vendos me që tu dhe qysh e ka qurë Zoti le bon. Kështu që vetëm ai flijimi madh të cilin e ka bërë Adem Jashari, familja ti, 3 gjenerata. Vetëm as ati flijimi ne nuk kishim armë i udhon atyre që ishin të gatshëm me marë pjesë në ushtrinë tonë shtetërore. Do me thonë, deri atëherë vriteshin do bashkëpunëtor të okupatorit, boshin do diverzione, boshin do bomba, boshin aniknej, po ende qytetim, ende si shte flaka. Pas asaj, unë des flaka. Pa atë flijim, madhështor e hynor që e ka bërë Adem Jashari, vështirë se do të mund në atë kohë të fillon të ndonjë kryengritje serioze. Sepse ende kishte ndikime të jashtme, ende kishte ndikime që mos e na çojnë peshe, na çojnë gjytën e na mysin e na vrasin e tjera. Me atë akt, Ademi, Shabani, Hamza, gjithë ato nona tyne, gra tjera, ishin bindur se vetëm në atë mënyrë mund të vetë në lëvizje ajo energji e fuqishme e cila blokohej pe atyre të cilët ishin të gatshëm ta pranonin kapitulimin.
edhe ashtu ndodhë. Kështu që ti thush ti që a i vrau, jo, a i boni kurban, e boni vetën dhe me fëmije, me familje, me krejt, u bo kurban për këtë popull, u fliju për këtë popull. Dhe pa ato flijime nuk do ta kishim ne sot, as do të mund bisedoshim ne dy këtu, as do ta kishim këtë që kemi, edhe pse kemi vërejtjet shumëta që nuk ende si realizuam krejt ato kërkesa që duhet e që i meritojme e që do t'i realizojmë një ditë, po ajo ishte ai flakadani i madhi cili i kalli zemrët djalëshare. Edhe erdhi situata që edhe bota u bind. Ju e dini sa projekte njerë ka pasar dhe Gelbarti këtu me një mision për ta bërë një farë autonomie për Kosovë. Ju kujtohet juve kur bisedoj me Rëgore, me këta tjertë, më patë ftuar edhe mua atje në atë farë qendrën amerikane, kur më patë thonë mua që ke lej terroristik organizator, më i thash Liberation Organization, da është terroristik, 3 herë dhe u që unë kom deshti me thonë që u kryu mua bjeti. Me fjallë tjera, as atëre hala nuk ishin të bindur Amerikanë që ne jemi të gatshëm për ta fituar lirin. Duhet jepshim diçka shumë të madhe, shumë dukshme, shumë konkrete, për t'ja u qelë sytë edhe atyre mizve tanë që ishin Amerikanët të tjerë. Pa këto flime, pasi që u bon këto flime, erdhen korrigjimet e Amerikanëve. Jo, thane kemi këshyrë, thane atë parasishim, edhe nuk e gjetëm kërkunisht organizatën, u që kërë nuk e gjetëm si organizatë terroriste, po shëpjet. Pasi që dështoj edhe përpjekja e Holbrukut, prap edhe a i boni përpjekje të ndalë të luftën, të naqon të qenë të dike. Gjallin ata njës du t'jo për menemin, po ta qonin këtu, ta bëni një farë qeverie e Kvislinge këtu, ta qonin me Milutinowicin në Beograd bisedoj, ta në luftën, ta bëni një farë autonomie, edhe t'japin fund këti problemi. Holbruku ishte i enkuadru këtu, nuk ishte ajgara e punë të mënë, ende Amerika prap hala me ndonë të që mërën nëse dhja mujna këta shqiptare për të vetan e këti për të. Do mënë kemi qenë vazhdimisht në prova që duhet t'jep një prova, vazhdushme, për ta bërë me vete botën që ta kuptonte që ky popull e meritu ka lirin, është i vendosur që ta fitoj lirin, nuk shikon sa do të kushtojë e lirin, edhe prandaj duhet ta ndihmoj. Edhe ndodhi ashtu si ndodhi, edhe intervenuan, edhe metën faqe bardhë edhe ata, në ndihmuan edhe neve, po pa luftën tonë, pa gjakdelen tonë, pa vendosmërinë tonë, s'do të përzije askush, sepse nëse ti si e i gatshëm për lirin tonë të luftosh dhe të vdesësh, pse të vdes ai koshia tjetër aty larg ose ai katuli tjetër? Kjo është keqësisht normale. Edhe kjo është ajo historia e vërtet. Po këto që ka shkruan e folën, mirë, unë jam për atë, që njerëzve të lejohet që të flasin lirisht. Të lejohet të shkruajnë, të shfaqen në televizion e gjithkund. Pse? Sepse populli duhet të njohë kush janë ata, e kush jemi ne. Edhe sot me këto mjetet mëdha që po bëhet, nuk është mënyrë mi ambyll gojën tjetër. Shumë e mirë është që garantohet fjala lirë, dhe të flasim. Edhe shtremt, edhe kështu si flasim. Vetëm tregun mediatik, Baciadem, kush e kontrollon më shumë? Po shikoni, a kjo fora e flliqt e Beogradit? Fatkeqësisht kemi hala që na kanë mirë. Disa tjerë të cilët kanë punuar edhe atëherë, punojnë edhe sot e poshtë pjetë. Nuk mund t'i barazojmë tash të fëmijët e atyre të cilët kanë qenë dikur në regjimin e Titos Aneksesi, këta janë fëmijët e tyre, por nuk do të thotë që fëmijët e tyre duhet me qenë patjetër me vazhdu në atë vinë e babës e tjera. Po është e keqja që shumica për tyre në një formë e kanë ndihmuar. Kemi në disa gazeta që kur plasi kryengritja botoshin gazetat me figurën e Femi Ladrosit, me dite, me kështu, me anë. Domthon kemi disa përpjekje që të bëni diçka edhe për anë e kryengritjes, po shkoni si duke prekur. Të shojmë, apo fitojnë, as po fitojnë, po le na gjinet edhe kjo e tjera. Po duhet të them që ajo pjesa që ishte e vendosur të vdiste, nuk ishte njëjtë me ata që mundoheshin të ndihmonin diçka, po të harunin veten. Ka pas disa, nuk duhet t'i përmend emrat prapë, sepse nuk jam i interesuar t'i vras njerëzit se edhe fjala vret. Ka pas disa që u kam shkuar në zyre, u kam thënë, sot janë, njëri është në një nivel lartë, tjetri është ende i fuqishëm mediatik e tjera.
Thash unë e mora përsi për të bëm përfaqësuesi i përgjithshëm politik ju që kësë. Po këtë punë nuk mund ta bëj vetëm. Unë kërkoj ndihmë edhe prej jush, të vini një ditë në javë, të më këshilloni çfarë shihni, si duhet t'ja bëjmë, tek duhet t'ja bëjmë. Unë atëherë kam pas 12 këshilltar. Gjysa për tyre veç më kanë vdek. Edhe nuk erdhën. Tha jo, baçat, tha nuk mund, tha po nëse ndigjojmë diçka, tha do të kallëzojmë ti kurr. As më thirrën, as më treguan gjë, as kurrë. Me fjalë tjera, ishin me dy mende nuk i shërbehet kombit. Kështu që ka ajo fare dikush me kambet ende, po ajo tash është aktivizuar më fort sepse po e sheh që po i vje fundi. Sepse vedia e këtij kombit tonë, e popullit tonë, megjithatë po ngritet. Pavarësisht që ne jemi të kënaqur, ne duam me pas një popull të vetëdijshëm, fort që s'kemi nevojë ti marrim shumë konferenca e fjalë por të pjeta ne po ditë orientohet si duhet. Nuk e kemi. Mirë po, dal ngadal po bëhet. Po vinë njerëzit edhe po bën gjithnjë më të vetëdosur, po bën gjithnjë më syqel, po bën gjithnjë po e shikojnë interesin, po e ngrisin në kam kriterin të cilin robrusit e mëdhej na rrëzun tash 2000 vjet. Po e ngrisin kam kriterin e kombit. Dhe këta që kombin e shesin punë e madhe për do pare, për 1 milion a gjys milioni, apo shtë pjeta në kënej do sende që mund t'i marrin, këta po e njën vetën të rrezikuar. Kështu që këto e, po them, në këtë farë abnormaliteti tonë, këtu është një qka normale kësisht, nuk po e marrë fort tragjike këtë parpune. Pra ndaj po them, duhet lejohen që njerëzit të flasin lirisht, ta thonë qëndrimin lirisht, edhe ju që jeni si media duhet t'iftoni. T'iftoni urnë zotni, fol qka ty ta mërmenja që po vlenë e s'po vlenë. Edhe thuje qëndrimi ta. Mirë, atë lejohet ty, për shembull se unë këtu s'pajtoj në njërë absolute me ty, për shembull se unë siftoj ata dhe 2000 vjet jetë me i pas, por kur të kishte na emision ftoj, unë e ftoj njeriun i cili mbi bazën e fakteve, mbi bazën e argumenteve, ma thot një mendim. Por, a mund taftoj une në studio një njeri që thot jam shkrimtar dhe më thot instikti i brendshëm që Adem Jashari ka qenë vrasës, Samil Ushtoku ka qenë vrasës, Remi ka qenë vrasës, Femilla Druvci ka qenë vrasës, mund ti mendon se duhet me iftu njerëzit e tillë këtu, apo duhet me iftu në shtime? Ja, unë mendoj se duhet me iftu këtu. E në shtime? Shtimja nuk regullon kur gjeq. Shtimja veç mundet me tranu edhe ma shumë se sa që i trenë. Po vetëm Unë mendoj se detyra e medjave është që ta pasqyroj gjendën e vërtet. Detyra e medjave është që të ndaj shapin për sheqerit. Detyra e medjave është që të ndaj ata të cilët me fakte, me punë, janë me kombin, janë me interesin e kombit. Edhe ata të cilët i shikojnë intereset të tyre të ngushta, grupore, partijake, tjera. Kjo është detyra, sepse nuk mundet një individ shqiptar t'i njohë njerëzit, po kur ja qëtë një media, si që është kjo juja, edhe ato të tjerë, që unë për shemë pajtojnë plotësisht me këta të KTV-s, i thrasin të gjithë, flasin edhe ata, ne edhe këndej. Edhe ti keni pasqyrë për atë njeri, kjo është Zoti i madhe ka krijuar këtë media për me pas mundësi njerëzit ta njohin, sepse këtu nuk ka, jo po flet ky kështu e po thot ky tjetri kështu. Ai po flet vet. Pse ti frigohesh prej atij i cili s'ka drejt ta thot mendimin e vet? Lere le ta thot mendimin e vet. Përse? Ti i bën shërbim të gjithë atyre të tjerëve të cilët janë me dy mendje nuk dinë marrë. Nashta nuk është basha çasi poshtë, kështu që po të bina në grë. Prandaj detyra e medjave, e gazetave, gjithave është që të japin mundësi dhe hapësirë. Këtu është vlera e fjalës lirë, e të mendimit lirë. Këtu është vlera. Që ai po flet në emën vet, nuk po flet në emën tuaj. Po flet në emën vet, ti je media, ti je pasqyrë, edhe ke qit pasqyrë. Unë në popull, këtyre këtë njeri, ose këta njerëz, edhe ti mendo vet. Kështu që nuk ti spajtohesh me mua, po s'ke drejt. Okej, vetëm tash kam ta bën një pyetje. A lejohet në Evropë, a lejohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që më ul njeriu në studio dhe më thon, ata ushtarë amerikanë që e kanë vrarë Osama bin Ladenin janë vrasës, që flamuri amerikan është leck, që
deklarata e pavarësisë të Amerikës është një paqavure, që shka thonë për shembull Fatos Lubonjo që deklarata e pavarësisë 1912 është paqavure, flamure është leck, autostrada na ka prish gjelbrimin se imagjino ti çfarë hajvani, njët vetë si ka ro kur dhe në koks nuk ka kos, atu s'ka gjelbrim kërkun, krejt në përgura, i ka ro në përgura autostrada. Shiko, A lejohen gjonat e tilla në Amerikë lejon, ka që e kallin edhe flamurin e vetë. në rrugë, po? Në rrugë dhe. Ka që flasin qka donë, shkojnë flasin, shkryjnë qka donë, qesin karikatura qka donë. Ajo është fuqia Amerikës. Ajo është fuqia që ti, si individ, ki drejt me folë qka dush, në emën tonë, flet, edhe nuk të prej kërkush, në qovë se ti nuk i kërsnon me jetë dikuj, nuk i bon dam konkret material dikuj. Kështu që, mëse në qëmët i Amerikën, s'ka ti këso fashtë të ngjesër që shpëtu ti. Edhe në Evropë. Ka dhe në Evropë dhe në Amerikë cenzurë mediatike. Ka cenzurë, por për këto mendime konkrete ti që flete, vlerëson diçka tjetër, nuk mu të kërkush, mundet me pas në qovë se shpif. E kjo se shpif. Për shpifje po flasë. E ti po flet për shprej mendimin tonë që pse pas ka qenë vrasës, sepse nuk është dërzue, s'ka pranue me kapitulue, edhe ka pranue luftën, ka pranue me flijue grune vete, nonën e vete, babën e vete, fmit e vete, për këtë që s'po shetë gjonë. Ma që adem, ata citojnë pjesë shkrimit e analizoj a është shpifi, a është opinion, se opinioni është tjetër, mund të thotë dikush opinioni e mashtë, që adem Jashari u ko ma mirë me morë familje në me ikë në Shqipni, ajo është opinion, regull, por në dëgjët që a thotë në shkrim për shembull për Samir Lushtakun. Vrasës është Samir Lushtaku, i dënuar e i burgosur një kohë, momentalisht i akuzuar për krime lufte, pres, saktësisht vrasjen e një civili gjatë luftës, si dhe keq trajtim të civilve. Nuk e ban citimin e aktakuzës, po kjo është konstatim shpifes. A lejohet një gjë e tillë? Kyre të na po lejohet, sepse ne nuk e dia ka pranu kuvendi ynë që qofë se shpif diçka, përgjegjesh. Ju se ka pranu? Halo, na jemi shteti që gjithashtu nuk është pranue hala ligji për origjinin e pasurisë. Do më thonë mundesh me vje dhe mundesh me bo qka dush, në qofë se nuk nëzinesh, nuk e qonë kërkush më larga të farpune. Po unë po thëmë, opinioni im është, mendimi im është, ma mirë është të lejohet qoftë edhe shpifin, e flasin gjëra pa lidhje hiç, se sa të mbyllet njerëzve goja. Sepse në atë mënyrë ne s'mund ta njohim njëri tjetrin. S'mund dim na kush ka mendon e tek mendon e si mendon. Na kemi shumë nevojë me ditë kush çka e çfarë mendon. Kështu që unë i falenderoj këta, edhe në një mënyrë vetëm se mdhimsen, që po e humbin veten, po në një mënyrë ta po i bojnë shërbim krijimit edhe përparimit të vetdijes tonë kombëtare, qytetare me qëndrimet e tyre. Kjo është shumë edukative për me pasi kur ti thush ti i ka vrarë fëmijët e vet, kush i don më shumë se baba e nona fëmijët e vet? I dashkim na më shumë i paskim dash fëmijët e Adem Jasharit e babën e nonën e Adem Jasharit se sa dikush tjetër që bedeka. Tregon hipokrizinë e vet. Edhe çaq human tregon që pas ka dash na shqiptarët me kapitulue, me u dorëzu serbisë, veç mos më vra kërkush, edhe mos mi vra fëmijët tonë, mos mi vra djemt tonë, mos mi vra ne. Do me thonë një qëndrim krejtësisht i deplasuar edhe një qëndrim krejtësisht i pavend. Po, këtë punë ti duhet të lejosh që a ta shkruj, a ta thot, që të mund është ti me citua si ku që po citon tash. A mund se lejoj? Ti nuk lejon, son jam diktator. Nuk lejon ti se po donë me mbrojt popullin pej do ndytësirave që po i gjun dikush. Me fal, tash kam me ta sjell një argument që kam me ta kthy edhe ty mendjen. Të shojmë. E ke njoft shumë mirë Branko Sallojn, ministrin e informatave të Tuxmanit, që ka jetu në Suedi dhe në kohën e luftës së thirr Tuxmanin në Kroaci. Thot filloi lufta, të lutem, çush i ke lut te këta pelivanat këto për me të ndihmu për këshilla, e që s'kanë guxu me ardh, ai e ka lshu Suedin edhe ka ardh, kur zbret në Zagreb, në aeroport e lexon një listë. Thot filan radio mbyllet, filan gazeta mbyllet, filan televizioni mbyllet. Edhe këta i thojnë gazetar, qysh more ti po vjen nga shteti ma demokratik në botë, edhe po i mbyll. Thot më falni, a është lufta në Suedi, a në Kroaci?
Tani po ta baj një pyetje. Ne, përderisa jemi në shtet formim e sipër, përderisa akoma nuk jemi shtet, përderisa një pjesë e madhe e territorit të Kosovës nuk kontrollohet nga qeveria e Kosovës, a lejohet tash që çdo njeri çka ti teket, shkruhet, flaset, akuzohet shpif? Unë mendoj se duhet të lejohet edhe ne për këto vështirësi që po i numëron ti që janë fakte, që janë evidente, që to vështirësi, e që to pragje që po na qesin, që to cungat që po na qesin rrugës e tjera. Ne për këto vështirësi populli ynë po qelnikoset edhe po vedisohet edhe më fort. Ty ra hunë e buze, ty thyje dore koma në kënej, edhe më shumë po vedisohen se sa ta ketë një farë, me imbrojt dikush. Shikoni, edhe në shëndetësi, tash u doktor Sion po porri ka erë me doktore po lexoj diçka. Edhe në shëndetësi, qofse e kije situatën sterile krejt, pa bakteri, pa mikrobe. Je shumë i rrezikuar, një diçka të vogël me pecë, s'ki mbrojtje, s'ki imunitet. Kështu që i populli ynë po imunizohet me këto çka ty po të pengojnë, edhe shumë tjerve, me drejt po i pengojnë. Po unë mendoj se ne për këtë flak, ne për këto mundime, ne për këto zeza që po na njekin, ne do të mujmë me mri me kriju një popull i cili mas 5 vjetë, mas 10 vjetë ka më në marrë lakmi i bota, se s'ka me mujtë me manipulu kërkush me neve, se populli ynë ka mu vedisu dhe në shkallë, sa që se këtë problemi ynë është me mri, krijojmë që individi të mendoj me kokën e vetë. Ne ala kemi atë punë që valla ka tuni po voton, hajtë edhe unë të votoj. Ne duhet të largohemi nga ajo punë e turmës. Bën turma diçka edhe ne të bën diçka. Çdo kush duhet, qytetari duhet mendoj me kokën e vetë. Ti analizoj punët mirë edhe të marrë qëndrim si duhet. Kështu që këto janë ato prova ajo shkolla jonë konkrete. Shumë e rëndë, shumë e vështirë. Po të kuptoj u ty. Ti po e donë popullin tënë, po më në është të ambrojsh popullin tënë. Po nuk po e mbrojnë këtë mënyrë. Le popullin le të përleshet me këto sene. Edhe a i ka me dalë më i fort se sa që duket sëtë. Qëllimi ytë është që popullin të jetë i fort, që popullin tënë mund të manipuloj kërkush. E pa i kalu këto shkolla, këto prova, nuk mund të fitoj. Fëmija i vogël pa e prek koftorin e nëzit, nuk e di qëka është nëzit. Gjila, tjetër herë, mas ashtë ftofti nuk e prek. Pra ndaj po them, kretë kjo është një shkollë e cila neve po na imponohet, ose po na lejohet, kalojmë në për te, që unë, me atë qka po dije, qka po shohe, qka po përjetoj, edhe me këtë përvoj teme 7 vjeqare, 7-8 vjeqare, po e konsideroj se mos ishtin ato prova që i ka bërë Serbia për shembull me ne, ato pa drejtësi të hatashme që i ka bërë me ne, ato të zezat mëdha që i ka bërë me ne, nuk do të krijohet e ne vetdia kombëtare. Të merrej me ne Serbia but, e mirë, e cilë si duhet, ka rrezik që Serbia do të ishte këtu hala. Shikoj ti disa vendet mëdha, për shembull Turqinë, s'prek kërkush, dhe kur shkojsh atje zëre ke. Ti ndrojnë mbi emrat anë një pastaj, lën atje dhe s'prek kërkush. Dalga dalën njerëz që dalë pranojnë turqishtin, e pranojnë atë, asimiliohen, harrohen, e poshtë bëj shkon. Po tjetë forca që ti ndalon të serët, të ti krijohet ajo imuniteti. Imuniteti edhe krijohet forca e vetëmbrojtjes. Prandaj po them, edhe këto që po na ndodhin ne, pa kanë shmeja. Po unë mendoj, edhe ju rekomandoj tjerve. Unë për veti tisha dikush në i farfaktori, me mshahe, me folë, le shpifi, le thot, qka të kuqe? Kur farmase? Se në qofë se i vjetë situata që një shpifje që të botë, me një herë ty me degradue, atërë së është diçka në regull me popullin tonë. Kështu që, me gjithate, edhe Serbia mundohet neve të na degradonte. Na shante, na bonte hajna, na bonte kështu, na bonte poshtë pjetar një, po populli ishte me ne? Populli qante ku na denon neve në përgjyqe. Pse? Nuk duhet ta nëzmojmë në popullin tonë as fort sa që të frigohemi, ne t'ja mbyllim gojën një grushti. Kjo është një grushti njerëzve që jenë zëshëm, i kanë do mjetë në dorë, i kanë do media në dorë, edhe gjejnë edhe diket tjetër që ajo gazeta që, ose një gazet tjetër mund t'a gjejnë diku tjetër me folë diqka. Edhe do jaron atu që i mështesin ka pak. Edhe do jaron atë mi që i mështesin ka pak, se kanë edhe ata në farë interesit vogël. Kështu që le dihet që edhe jaronat ishin luftar, ishin kështu, po ka dalë pja u kona diçka në këtë përshbjet, le të merret vesh edhe ajo punë. Kështu që unë jam për
Për fjallën e lirë, për mendimin e lirë, edhe nuk jam për me përdor mjetet të cilat do ta parandalonin njerin mos me folë, mos me thonë gjo, sepse i provuam ato diktaturat kur fliste kur kush kur gjo, edhe tash dhe s'dishim që apo me ndonë. Dhe sa herë situata që ja fillun me folë. Kështu që nuk më binde, ti maje mendimin tonë, po nuk më binde. Ti më binde për atë që me lon me full veç në studio, së më binde me iftu. Po studio, ti me ndosh që studia jote nuk donë me qenë pasyrë, që shpo me ndoj unë që duhet jetë pasyrë të gjithve. Po veç jo e foqet të zeza. Edhe të foqet të zeza, se duhet të shojnë. Nuk mund të vinë. Ma thejnë pasyrë në Me vaciade. qindra mija njerëz nuk mund të vinë në kontakt me ata njerëz të cilët mjellin defetizme, mjellin kapitulizme, mjellin mendimet gabuara. A më ma interesant është me intervistu ato arushat e Shaban Mujes se gjdo njeri që fletë qka ti teket, kështu që unë spajtoj me ate. Desha me t'i bo dhe dy Mirë, po thua pytjesim. që ti e diktator, ma e diktator. Po, janë diktator mediatik, absolut. Me qenë une në media, për shembull, nuk isha leju që njerëzit veç paushal me full qka ti teket. Paushal mundet njeriu me full veç në banjo. Jashtë banjës edhe në familjes lejuat me full paushal. Mirë, dhe më ta bon një pytje. Me qenë se e konë në teren, ke qenë përfasus i UÇK-s, a mundesh me full rreth parregullsive eventuale që ka ndodhë, sepse nuk ashtë shaka deklarata e deputetit Berat Buzhala, i cili zdia ke dëgju në parlament, tha UÇK-ja i ka rrej gjysën e katunit në Qabeq. A ka ndodhë raste tilla, a i kanë rrej, a si kanë rrej, e pse i kanë rrej? I kanë pas rrej disa që pa të nshkuar për i këtuit me urdhin e këtyre të LDK-s për të ndalë luftën, për të ndalë kryegritin, ata disa e kanë pas hongër një rrej, ka e rrej të vogël. Me Gjerzdetën. E Gjerzdetën e disa tjerë, po këso farrahjesh në gjysën e katunit e përse pjetë, s'ka pas pse, nuk ka pas pse, sepse shumica e popullit ashtu që ka qenë në atë varfrin e vetë, në hallet e vetë, në mjerimin e vetë e kanë dimuar UÇK-n. Kështu që s'ka pas pse. Kështu që ato fjalljen vetëm formulime prej mlefi, formulime për me një lozë diçka, po nuk ka bo ajo punë vakime. Ose pe morëm variantin e dytë, në qoftë se unë e di që në fshatimin ka ndodhë diçka, a do ishte shumë ma njerëzore me dalë me emra me full, me thonë filane, e kanë bo këtë punë, se sa me njollos luftën? Ashtu është. Se, shiko, e keqja e individve të pa informuar sa duhet, edhe të pa pjekur sa duhet politikisht, që një të keqe që flitet, ata e përgjësojnë. I kanë burgos 5-6 të luftës, për shemë, që e krejt, na pas kanë qenë, krejt kriminella pas kanë qenë. Na i kemi gati 5.000 të vramë me armë dorë, mërë zëtri. Kemi heroj e kemi dëshmor me qindra. Edhe nuk mundesh ti me 4-5, 5-6, 10, 15, 50, 100. Ta përgjësësht krejt një kryegritje ku kanë marrë pjesë me 10.000 në format ndryshme. Popullit tonë. Kështu që nuk përgjësohen senet. Sikur se nuk përgjësohen, për shembull e shet një shqiptar që bën një hajni, kënë shqiptar të hajna që ka. është, do me thonë, një punë e gabuar, sepse në përgjithësi popujt janë pozitiv. Ata popujt që janë zhduk, s'kemi që ka të flasim për ta, po vetë aftësia e popujve të mbijetojnë në përgjitha luftat që kanë bërë me natyren, edhe luftat tjera që ju janë imponuar, ka të reguar një vitalitet, një fuqi, një pozitivitet të ati populli. Ka qenë në gjende me mbijetuar, me kaluar. Është krejtësisht normale që në mes të shumicës njerëzore, edhe në mes analistave të shumë që i kemi, edhe në mes gazetarëve të shumë që i kemi, është normale që disa me dalë për ati regulli, që mi a fut kotë si shtonë ata vlazët tërë Shqipërisë. Fatosi ja ka fut kotë, këtë tjetë ja ka fut kotë, sepse po ta analizosht, atërë vjen në një përfundim që ma mirë qenë ka me dek,
e mos me livritisht, mos me luftu kundër kur gjojt, mu dorëzuar njës, që mos me vra kërkone, mos me de kërkoshe, mos me buhan e këni për zbjet, do pralla dushku që jenë për fmi, edhe me orientu njëzit gabimisht. Kështu që... Po që Adem, e kam pyetjen e fundit, me qenë se ke qenë i burgosur, po e lexoja mbram Teodor Kekon, një shkrimtar briljant. Edhe gjithë personazhet e tij, të sigurimit shtetit, që i përshkruan të ai, ata që kanë qenë pak si më të mirë, më human, i kanë ndihmu, për shembull, personat e akuzuar të burgosur, fill në vitin 92 i kanë largu si gjoja ish komunist. Ndërsa hetust që kanë dhunu, thoshte me emra i cektaj, jënë bo demokrat të tërbum. Edhe janë avancu të gjithë, ama spjegon që të fenomenën, për shembull, edhe në tregun mediatik. Kosova në shoqëri e vogël, mahal që ne njofim dhe në 4-6 njeri tjetën. Si arrin këta njerëz, për shembull, mu adaptu me në ranë, jënë bo, dje kanë qenë kundërshtarë të shokëve tuaj të mi, sot janë jaranat dostat më të mirë. Pse ndodhë ky fenomen? Po tashti këtu ka shumë arsye. Për shembull, një prej arsyeve që ne na janë infiltruar, edhe ata dikur që kanë bashkëpunuar me UDBën, që kanë qenë shpionat UDBës, e tjera, ka qenë edhe një filteri rrallë që na ka rrjedh për këtyne miqve tonë, që kanë ardhur pes jashti, edhe ata më shumë u kanë besuar atyne, se sa që na kanë besuar neve. E kemi pas situatën, për shembull, gazetarët tonë, që kanë punuar në Kosovën e Lirë, në një stacion të rrezikuar, e të bombarduar disa herë, patën fat e shpëtuar, nuk i kanë qasnë për media, po i kanë pru disa pe Amerike, pe anej, pe kënej, i kanë marrë disa ishtë të tjere për të lanë, edhe i kanë harnuar një farë strukture për media tjera. Sepse, fillimisht ka qenë projekti që më na mrot një autonomi neve, edhe mos me fitue ajo rryma e pavarësisë e tjera, prandaj është dashur edhe në media në këto mi shti, mi angazhu ata njerëz të cilët kanë qenë të gatshëm me pranu edhe një autonomi, çfarë do e tjera. Domethënë, këtu janë shkaqet edhe politike. Ka edhe shkaqe tjera të interesit, për shembull unë njoh njerëz edhe këtu edhe në Shqipëri, që dikur kanë qenë inspektorat të sigurimit, të kanë qenë të larta në këne, po jenë gjetë, kanë formuar firmat më dha, kanë kriju miliona pare, jenë tregu si taft, sepse i kanë shfrytzuar lidhjet e përparshme që i kanë pas me tregtit jashtme e tjera, i kanë pas burimet, edhe kanë mërri që me anë të asaj pasurie që e kanë siguru ata, me ndiku të njerëz, sepse fatkeqësisht që shqiptarët dolen nga luftat të varfare, të shkrete, të mirë, edhe paraja shumë, një numri jo shumë të madhë, po shumë keq kanë ndikuar të disa. Edhe i ka bërë që të nadhimsen. Kështu që edhe kjo mund tjetë arsyeja pse disave u është hapë rruga që të mund të infiltrojnë, që të mund të kalojnë ata, pastaj i kanë dalë vetë zotë. Ma atë detartë, ma të bëdhej, ma ata, e kom njoft ademe, qysh e kom njoft ademe, e kom do të poshtë për pjeta në kënej, ti s'ke mundësi ti provash me prova, edhe njerëzit e pa informuar sa duhet manipulohen. Këtu është ajo, po thëmë që njerëzit tonë nuk mendojnë halat gjithë me kokën e vetë, edhe njerëzit tonë, kur nuk din diçka, nuk shkojnë të pyesin tjetër. Sepse frigohet që ky më thonë tashtimor që s'po di, vëllaj, nuk është mirë se po zbulohen unë s'po di diçka. Dëshira e shqiptarit krye lartë është që mu duk që po i din gjitha, që s'ka nevoj me pyet tjetën. Kështu që shqiptarët mbyllën në vete, ju mungojnë informatat edhe bëhen shpeshere pre manipulimeve të ndryshme, të vogla ose të mëdha. Kështu që, domethënë, na kanë dalë shumë plasa në këtë shoqërinë tonë, na u kanë infiltruar, pastaj edhe realiteti është që ata mrin ose fëmijët e tyne mrin gjatë asaj kohë të shkolloheshin, të mësonin gjuhët e huaja, të mësonin marifetlëqet tjera, kurse shumica e popullit tonë, shumica e adetarëve me të pa u shkolluar, pa dije, pa kështu, shtetet i duhen njerëz dishëm. Ju kujtohet juve për shembull ato Shqipëria jonë 1912 që tek nena
edhe deri në kohën e Zogut, hala kishte njerëz anadollak që dokumentet i shkryshin turqisht. Sepse s'kish njerëz shkollu, duhet merrej dikush që dinte edhe turqisht shkruante, po mos ishte analfabet. Kështu që kur është mushtica, fukarallëku e hanë edhe kashtën, fukarallëku e hanë edhe bukën kallamoqe, fukarallëku ndodhen edhe këto sende, kështu që musuhabit, ne jemi një popull 2000 sa vjetë në robëri, dhe është që dije madhe se si kemi mëri, ne me jetu edhe me mëri deri këtu. Dhe ne jemi popull i cili nuk pati mundësi me i zgjidh problemet vetë, po vazhdimisht erdhen nga jashtë në u përzihen. Jo mos këto, bone këto, bone ato, bone këto. Juve ju kujtohet me 921, kur ishte, Kemal Atatürku i kishte pas dërguar një 21 ushtarak, të vinte në Shqipëri dhe ta organizonte ushtrin. Edhe kur zbresin Durrës, nga Ania, i pret, atje kishte pasjen, sikur që e kemi një të ashtin të varë struktura ndërkombëtare, atër kishte pasjen një farë konare, një farë komitetin ndërkombëtar që e ka mbikëqyrë Shqipërinë e atërshme. Edhe i legjitimojnë në zonë, ka jeni për Turqia, ku po dëni, që ka po dëni, apo? Edhe i kapin i qojnë në Triesht. Shumë shqiptarë nuk e din këtë vërtet. Pra ndaj po e thomë, i qojnë në Triesht, i denojnë edhe i pushkatojnë të 21. Do më thonë, bashkësia ndërkombëtare se si e ka ndaluar të vini prej një Turqie liridashse që e shpëtoj Turqinë, të mos sëptoj, i denojnë ata që kanë ardhur me ndihmu me kriju ushtrinë tonë, e na qeshin princ Vidin e këtë tjetër, na tjetër, ne u mundoshin më na kthye në atë mënyrën e interesit tyre. Kështu që jemi dëvëgjel, si që po thua ti. Dëvëgjel jemi, pak jemi. Mirë po jemi në një pikë Ballkanit e të Evropës shumë interesante. Shumë rrugë po kalojnë këtu minë ne. Pastaj jemi një popull që jemi të lagur nga 3 kultura, edhe ortodokse, edhe katolike, edhe muslimane, edhe tashtime dhe këtë punë e dervishve, për shembull, se kemi një numër të madh të dervishve. Këto janë kultura të cilat na kanë mbrojt, po edhe na kanë krijuar do farë plasash mes vetin mes anë. Edhe si rrjedhimi gjitha këtyre, ka shumë rezultate të përzierjeve të ndryshme që i bëhen në punët tona që na zhvillohen edhe sot. Baci Adem, faleminderit shumë, kaq ishte koha, kisha pas shef me të po ambasador në Beograd të Republikës Kosovës kur të bëhen. Shiko, zdo të praneshin as serbët, edhe zdo të praneshin as të shqiptarët, po këta miqët tanë që i kemi këtu, që vendosin gjithkund, se këta po thonë, na jemi vetë këshilltar, po faktikisht, ta po vendosin, ti faleminderit që po më deron mua, po të propozoj. Më mirë me më qua ambasadorën Kinë, se sa me më qua Serbi. Se ata kinezët ma kishin ditë vlerën, ma din vlerën, edhe kisha mujt me bon diçka. Me këta të Serbis, njëherë bileqion të ashti qëtë një këta ty në pushteta e Spinulic. Faleminderit shumë, Baci Adem. Faleminderit për mendimet tua rreth tyne problemeve të fundit. Do të kemi prapë në studio. Faleminderit të nderuar teleshikues, ndëgjuat biseden me Adem Demaçin rreth problemeve aktuale në Kosovë dhe rreth disa temave e debateve që janë hapë po zhvillohen rreth luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ne do rishihemi prapë të martën e ardhshme, si zakonisht ora 22, me ritransmetim të mërkurën, ora 19 e ditës. Deri atëherë, natën e mirë shqiptar, kudo që jeni, sidomos natën e mirë ju të dashur mërgjimtar që na ndiqni përmes valëve të radio televizionit Kosovës. Natën e mirë.